fakti tjetër që është akt korruptiv është sepse konkursi për tendrin e teatrit së pari nuk është publikuar në faqen zyrtare të bashkisë dhe nga ana tjetër nuk është publikuar në faqen zyrtare të agjencisë prokurimit publik. Nga ana tjetër ligji përcakton qartë që paraqiten ofertuesit, paraqiten fituesi dhe njoftohen qoftë fituesit, qoftë subjektet e skualifikuara. Në këtë moment ne nuk kemi asnjë informacion se çka ka ndodhur me zbatimin e VKM-s 352. Për këtë arsye jemi paraqitur sot këtu. Ju faleminderit. Do të thënë, më fusni kot të këto, unë jam si macja të pianua për balë pianos kur flitet për ligje. Po deklaratën e Zotit Velia që do të shenjë të teatri kombëtar po, dhe të rruen energjit. Ata unë e kam thënë dhe them, teatri është në zori blop të gjithë arkitekt nga ishin dhe nga si ishin, se është aty, nuk i drita që erbi kufare, hajdo tërmetot, është fatkesi e madhe për ata që suën nga tërmeti, do ishte më mirë që Zoti Kryetar të ndërtonte në një gjë për ata që vuajnë atje, fëmijë, burra, gram, të e thash plejtë, që ka nevojë për kujdes, se sa të merret me teatrin. Por, unë duhet të sqaroj një gjithë vogën me vetën të paktën. Qetë. Tani ne jemi qetë partizane, qetë balliste, qetë zogiste, qa loj qetë jemi neve. Këtë duhet të sqaroj, po pa të mundësi më ibni në një sqarim. Ore, qarë qete jemi neve? Jemi të armatosur, ose jemi të armatosur? Drejtë e mori, kjo lufta partizane, unë kam respekt për të, po me qeta filloj. Një qetë këtu, një qetë atje, një qetë atje. U bën bashku, u bën batalion, brigatë, këti unë, do më thëmë. Nëjse unë ndje mirë që jam pjesë e qetës. Mirë, faleminderit që më dhatë fjallën. Unë nuk kam kur gjatë tre, nuk kam qashtoj, nuk jam amendshme se shokët e mi. Unë vetëm kam një gjë që më bërtet pak në shpirtin tim. Do me thonë, transparenca. Unë nuk e di se përse mahet, kur e një ditë do plasi. E në fakt, kur plas, nuk besoj se do jemi ne ato të mangëtët. Do jenë ata dhe mendoj se se di, du që në këto festa, me qenë ma kompakt, me qenë ma transparent, me e tregu kush i ka fitu ato tendera, ato formalitete që bëhen për këtë punë. Të klithim nuk ka nevoj, ne dum teatrin edhe shpresoj që dhe e dalim marë. Por sot e kam vetëm të kjo që më dhenë, transparenca. Nëse vinë të më thonë, përse nuk janë transparent, do thoja, baj një pun të mirë. Nëse nuk vinë, nuk besoj sa është punë e mirë. Ka që kisho. Pas tërmetit i cili odhi tuq propagandën qeveritare mbi cilësinë e ndërtesës, mbi historinë e saj, mbi rrezikshmërinë e saj, pas Europa nostrës, e cila e deklaroi një pasuri publike europiane, një vepër të kulturës europiane të mbrojtur nga ajo, e cila garanton dhe fondet për rekonstruktimin e teatrit, korrupsioni mbetet e vetmi arsye pse duhet vazhdoj këtë projekt i çmendur. Nuk ka asnjë arsye tjetër. Prandaj ne jemi sot këtu për të hedhur dritë mbi çfarë po ndodh, për të treguar edhe njëherë qytetarëve shqiptar që janë duke festuar që në këtë vend ndoshta nuk ka asgjë për festuar, por ka vetëm për të reaguar sepse kanë hyrë thellë në diktaturë, edhe jemi vetëm ne si qytetarë që mund të bëjmë diferencën. Ne jo, unë do të vetëm të dëmë, thënë që e pare njerë kjo zotëria këtu mrapa, kanë që konceptuar e gabim gjërat se si drejtohet, se si i shërbehet në qyteti, thotë teatri shpronë e bashkisë, teatri shpronë e gjithë kombit, e para. Dhe Tirana është Tirana e Tiranësve, e Shqiptarve dhe gjithë Shqipërisë, nuk është e këti zotëris tu që me ndonë se është prona ime dhe unë mund bëjtë që atë dojmë këtë. Pra ndaj për këtë du t'japit logaritë deri në fund, t'je transparent, dhe dyta sot i erdhëm qeta për shumë shpejt i zotëris, jo se zjatë këtë mua do i vinë regjimentet të tëra, për ndaj të ketë kujtesit që ikme ato që bëtë. Këtë do e thoja. Po shok tu, pas krave të mi që janë shtuar forcat policore, nuk e kuptoj pse,
Ne po vim normalisht si qytetar, po kërkojmë një shërbim nga ata që çdo ditë e shpallin veten media si shërbëtor të popullit, po që nuk e kemi parë, unë për veten nuk e kam parë këtë asnjëherë. Thjesht po japim mundësi të bëjnë detyrën e tyre, duhet na presin krahapur këta. Faleminderit. Kryetari bashkisë, duke qenë se nuk ka argument dhe nuk ka fakte për të paraqitur, do nuk do të bëj transparente, mundohet ta kaloj këtë duke na ofenduar personalisht dhe duke i kthyer gjërat personale. Unë nuk kam ndërmend ta ul nivelin tim kursës si në nivelin e atyre që ai nxjerr nga goja, po thjesht kam marrë si qytetare të informohem për atë që kam të drejtë, që ai e ka për detyrë ta në paraqes dhe është jashtë ligjit edhe tani sepse duhet ta kishte paraqitur dhe ne nuk duhet kishim ardhur fare këtu. Nuk kemi ne fare pse të vim fizikisht këtu. Ai duhet ta kishte paraqitur që kur kemi paraqitur kërkesën. Çfarë dua t'ju them? Nuk e di nëse e mbani mend në marsin e vitit 2018 kur filluam në lëvizjen dhe do votohej në bashki, në Këshillin Bashkiak për punën e teatrit kombëtar, erdhëm tre veta këtu për t'i kërkuar pse do votoni për teatrin kombëtar dhe ata nuk e votuan teatrin kombëtar. Kjo rezistencë që i bëm ne atyre, i detyroi ata që ligjin ta kalonin në parlament se në bashki nuk i kishin votën. Çfarë do thotë kjo? Që nëse ne rezistojmë, nëse ne kërkojmë, nuk mund të ketë korrupsion. Ndaj ne jemi këtu sepse këtyre njerëzve ne i kemi lënë rrugë të lirë të bëjnë sikur e kanë në Shqipërinë pronë të tyre. Ndaj duhet reagojmë, duhet vinë dhe ky shembull që japim ne këtu sot duhet jetë një shembull frymëzimi për të gjithë njerëzit që të denoncojnë sa më shumë. Dhe këta kanë arritur në një pikë korruptive maksimale, sepse përderisa nuk merr as guximin të thotë se ku është ky procedura lidhje me teatrin kombëtar, kur ne kemi 2 vjet që rrim aty, që nuk ka interes partisht të të mbaj 2 vjet në të ftohtë natë ditë, përveç se një dëshire për ta bërë një demokraci më të mirë. A i gjenë kurajën dhe guzimin një, vetëm që si ja sjep informacion, por të fyej edhe lëvizjen të bëj pis, por sigurisht që ne nuk jemi këtu për këtë, ne jemi për t'i dhënë ati një leksion qytetari, o vetëm ati për çdo lloj pushteti që mendon se mund të transformoj vullnetin e njerëzve, të atyre votave që kanë marrë këta, si kanë marrë, e din ata, kështu që me këtë akt, ne do t'i kërkojmë llogari dhe nëse nuk e japin informacionin, do ndjekim hapat e tjerë ligjor. Për ajo që më bën mua shumë optimist është që nuk jemi më vetëm një grusht artistësh, po jemi një grusht artistësh të armatosur me aktivist, të armatosur me ndërgjegje të lartë, me moral të lartë, me jurist shumë profesionist, dhe kemi bërë një luftë institucionale prej 2 vjetësh që as bashkia dhe as kryeministria nuk kanë arritur ta bëjnë dot, i kemi përballuar, i kemi kthyer ligjin 2 herë në parlament. Kemi nxitur politikën aktive, jemi këtu dhe t'jem të bindur që nuk do t'a lëmë këtu, do t'a qojmë deri në fund. Deri sa përgjesit e këti korupcioni maramëndës të dalin para drejtësisë dhe kjo nuk është një gjë për të bërë shaka, se tani gradualisht dhe institucionet e drejtësisë pak nga pak po bëhen, pa ajo që më bën akoma dhe më optimist, pavarësi se mund duket një situatë pak kështu e rënë moralisht, nuk është ashtu, ka plot pjesë të shëndoshat shoqërisë shqiptare që presim një akt si këtu i hyni dhe ne po e bëm dhe njerëzit do marrin kurajën dhe guximin dhe këta që shkelin ligjet, që bëjnë korrupsion të dalin para drejtësisë. Faleminderit.